Unë nuk besoj që të jetë këtë paralelizmet të tilë, sepse është pa përsëritshme historia e Arkanit. Ishte një killer në mes të Evropës që edhe për shkak të rrethanave arriti të ne me vërtet thoshim kasapi Ballkanit ishte Miloševiçi, sepse ai ishte ideatori, por ata ngjarin në dorë kishte Arkanit. Dhe nuk besoj që në vitin 2023 të ketë një paralelizëm të tillë, sikur ishte këta janë mbetje dhe zgjatimet pasaj politike, po në Evropë, nuk, në kontinent, nuk besoj që mund të kthehen më ngjarje të vitit 1999. Jo, e kam për fatin e Arkanit, më shumë se edhe, sa... Edhe fati ti, sepse ai nga një pusador i Miloševiçit, u kthye në një viktim për gjithë ato që kishte bërë. Por nuk besoj sepse është komplet një rrethan tjetër. Sigurisht që vija e tij dhe ajo që ka ndjekur është kriminale, sepse ai ishte pjesë e një krimi, por fatin e tij unë nuk di ta them, sepse nëse Serbia do bënte një do ndërmerrte një hap të sinqertë në këtë moment, është duhet ta zbarte vetë dhe jo ta shpallte ditëzie. Tani nuk ndodh ndonjëherë, mal, sepse këta janë popull me probleme, është shoqëria vetë atje me probleme mendore. Do të thënë beteja e Fushë-Kosovës e Mullenjave, kumbi koalicioni balkanik ndaj Turqisë, dhe ata e festojnë, dhe ata kanë festa që unë basin, ata e festojnë. Ky është problem mendor pasaj. Tani, ata sulmuan Kosovën dhe me të drejtë u shpall ditëzie vrasja e policit shqiptar. Tani, ditëzie dhe vrasja e atyre që sulmuan. E, po pritën se ka një problem mendor këtu tani, këtu kjo është çështje doktorëve, mjekëve, pastaj nuk është çështje e politikanëve.